Si u duket kur ish lojtarët e Partizanit po nxjerrin kampion Tiranën? Ata që kanë marrë kotë fundit. Më duket i normalitet, gjithë lojtarët e ke fundit do japin atje ku luajnë. Më bëhet dhe qefi që janë lojtarë që janë promovu ke Partizani, që po japin e inti mes madhe ke Tirana. Tirana se kemi armik të ke fundit, bashkë kemi këtu me njëri tjetër, në të njëjtin qytet. Kështu që më bëhet qefi për lojtarët që kanë qenë ke Partizani, por është detyrim minimal dhe normal që në çdo skuadër që ikin duhet japin maksimumin. Nëse Tirana në fund del kampion, ju do e uroni rivalin tuaj të përjetshëm? E urova para dhënë, aty të qishim në mbledhje, i thash presidenti Tiranës rritit, i thash kurime rrit, e more kampionatin. Ta që të shofim, e kanë vetë në dorë ata. Njësa komës ka marruar. President, kemi dhe një të penduar sot në studio. Të penduar në Thonjza. Dhe është duke hapur libër në historisë ti dhe ka zbuluar ku ka bërë një gabim ndaj Partizanit. Lorenzo Emini, ja ku e kemi. Kërko falje presidentit për këtë gabim, po, njerëzor. Përshëndetje president, po i ftove presidentit dia për javë bie që duke. Zoti Demi është special. Po jo, po i ftove kështu i bie që ju kërkoj falje të gjithë nga njerëzit. Po pse më ke gjithë ke bën më kafe? Po gjithë kanë bërë gabime pse si vetëm Partizanit. S'është ky më na shkatroi. Po ka njerëz që s'ka gabuar. Zoti Demi, çfarë? Në informat në informat o Manush. Lutem. Në informacionin tim, si se tani nuk them dot më dhe jam president i ri, se po bëhem dhe unë i vjetër. Si jeni ri? Nuk ka gabuar në Jeri Emini. Edhe po ka gabuar, ka gabuar vërtet pa dashje. Duhet me pak ta që gabojnë me dashje. Kur gabojnë pa dashje, është s'ka si problem. Është krejt normal, po në intuitën tim e s'mbaj mend që t'na ketë bërë në i dëmë Emini. Jeni bërë shumë zëmërgjër nga karantina president, se Emini ka gabuar në ndonjë rast. Ore, nuk jam bërë zëmërgjër nga karantina. Karantina na dha shëndet më të mirë. Okay. Jam bërë zëmërgjër sepse nuk do bëj shumë shpenzime kampionatin tjetër, sepse do marr lojtar më të fortë, meqense po e mbarojmë infrastrukturën. Jemi i thotë që po të sjellësh gjithmonë nga një president, do i kërkoj falje të gjithëve thotë. Po, tjetër. Do të thoja këtë që presidenti i klubeve të gjitha kanë falur Jeminin, vetëm presidenti i federatës nuk e fal. Edhe aty u doq. Oh, ka gjeni presidentin. Po trathohet të madhe ndigjesh. Po trathon klubin e atit, dhe marrë zemrën e atit. Jo, i bie që të jepja ndonjë penallti dhe presidenti federatës, po si kam dhënë atë. Ka diçka zoti Demi. Demi, po të lutem president, lutem. Nuk besoj që mos ta ketë falur edhe Armando Jeminin, se të gjithë tashim pas koronës, të gjithë jemi zbutur. Dhe jemi qa duen më lekët. Kështu që dhe i duhet ta ketë falë, besoj. Ndoshta këtë kone e koronës. President Devi, kur të naftoni edhe ne të shjojmë atë ambient aq mrekullueshëm që ka hoteli ku ju rini, ai ambient aty mbrapa, ajo lulista aq e këndshme. Po, ke hoteli zonjës time, e ka bërë të këndshëm, duket. Pa tjetër jeni këtu të gjithë me të gjithë miqtë e mi atje dhe gjithë stafin tuaj. President, urime me të vërtet në këtë rifillim. Po, urime. Si gjithmonë simpatik. Endi, të falenderojmë dhe ty për këtë lidhje drejt për drejt. Manush, të bëj edhe një pyetje. Hajde, të bëj edhe një pyetje presidentit. Për lidhje, dhe e përmendi pak më parë që pas koronës jeni bërë më të butë edhe siç e përmendët edhe ju edhe paratë nuk kanë as shumë vlerë saç kishit menduar më parë. Në fakt, sa ju ka vlerëtur ekonomikisht kjo krizë tek Partizani apo sa ju ka rënduar dhe ka ndonjë penalizim për pagat tek skuadra apo ndonjë vështirësi nga kjo aspekt? Tash kjo fjalë për të ndikuar na ka ndikuar shumë. Mu ke bizneset mi jam ka ndikuar shumë, ti jam korrekt. Kjo që të themi që do ketë një penalitet nuk shkon në logik. Ne jena mundu të bëjmë ato pagesat, nuk po them të fjallën e luftës, por ne ju e dini që jemi i klub që paguajmë sigurime shoqërore dhe atë bazën ke 1.000 euro, 1 milion lek, e kanë marrë gjithë. Tash që të jemi korrekt, stafi do diskutojnë, sepse edhe kampionati ushtri, ne do paguim prapë. Themi që do kemi një lloj kompromisi brenda rregullave dhe brenda mundësive. Kontratat janë kontrata, në fund fare s'kemi ç'bëjmë. Po mendoj që dhe UEFA dhe federata jonë do jenë i çik më zëmërgjër në dënime nesër, për arsye se e vërteta është që nuk kena mundësi olla ti paguim. Ma kupton? Unë bizneset e mia, ti jam korrekt, kam pasur humbje, biznes rrogë në funit që i kam dhenë, nuk e kisha vetë rrogën, e kam marrë boshën për vetëm që ata të kishin një pages. Po të ashtë shpesojmë që me kompromise arrien shumë gjëra, si që thamë dhe korona nga ka zbutur, i qikë besoj dhe lojtajt i ka zbutur, shpesojmë që të bëjmë më të miren, pa të dëmtuar të dy paret njëri tjetëri. Inshallah, president, e fundit fare, president. Ne kemi mbaruar. Jo, Endi, edhe, na japi një datë dhe këtu një datë
për inaugurimin e strukturës së re, qendrës së re të Partizanit, se flitet për shtatorin. Jemi gati në shtator, president, për këtë inaugurim, pamshëm që po e presim? Do me thënë, ndoshta i gjithë kompleksi nuk do inaugurohet në shtator, po ndeshjen e parë që ne do fillojmë në sezonin e ardhshëm është e sigurt që do bëhet në mini stadiumin tonë të vogël. Pra stadiumi është gati, ndoshta hoteli është për një fazë të dytë. Okej, president, faleminderit për këtë lidhje edhe një herë, kështu që mbahet sukses.